Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Tirana Live, mirë se vini në ABC News. Do të flasim sot për një sër zhvillimesh të rëndësishme, duke pasur parasysh edhe bisedat tona në studio në Tirana Live lidhur me aktualitetin dhe me ngjarjet e politikës. Do të nis pa humbur kohë me në fakt procedimin e ri penal për Gërdecin, ku prokuroria posaçme ka zgjeruar hetimet për tragjedinë e Gërdecit. Ish ministri i Mbrojtjes Fatmir Mediu është tashmë zyrtarisht në akuzën e shpërdorimit të detyrës. Por SPAK ka konfirmuar për her të parë se ka regjistruar procedim penal edhe për pastrim parash e korupcion të zyrtarve të lartë. Megjithëse nuk ka specifikuar për kë, ajo që bëhet me dier, sa pak ditë më parë, SPAK mori në pyetje dhe djalin e ish kryeministrit Sali Berisha, Shkëlqen Berisha, që dha sqarime për 1 orë 30 minuta për ballë hetuesve. Burimet pohojnë një zyrtarish për ABC News se fokusi i këtij procedimi penal përfshin edhe djalin e ish kryeministrit. Pas mbylljes së hetimeve për ish-ministrin e mbrojtjes Fatmir Mediu, për akuzën e shpërdorimit të detyrës sipas kodit penal dhe ati ushtarak, SPAK regjistroi një tjetër procedim penal me dyshime se në çështjen Gërdeci, zyrtar të lartë shtetëror janë korruptuar dhe kanë pastruar para. Prokuroria njoftoi zyrtarisht se procedimi penal mban numrin 279 fraksion 1 dhe deri në këtë fazë është pa emër por pritet të çojë përballë hetuesve ish-zyrtar të tjerë të kohës. Dhe persona që mund të kenë djeni, si pas pak deri në këtë fazë, janë kryer veprime hetimore në lidhje me procedurën e shitjes së municioneve luftarake nga Ministria e Mbrojtjes dhe ndërmarja Meiko ndaj shoqërive të huaja Edvin LTD me seri në Qipro dhe AEY me seri në Florida. Pak ditë më parë u thirrën prokurorinë posaçme edhe djali i kryeministrit Sali Berisha, Shkërzen Berisha, ndërsa burime për ABC bëjnë me dije se i dha sqarime edhe për këtë procedim. A i qëndroi për më shumë se 1 orë 30 minuta në SPAK, ku u pyet edhe për një dokument të Ministrisë së Drejtësisë, që në atë kohë drejtohej nga Aldo Bumçi, mbi të cilin gjende një shkrim ku thuaj për Shkërzen Berishën. Dokumenti bënte fjalë për një relacion të hartuar nga Ministria saj kohe, mbi procedurën që do të ndiqej për demontimin e armëve në Gërdec. Të mërkurën, SPAK ka dorëzuar dosjen në gjykat për Mediun, pasi akuzon atë se në bashkëpunim me funksionar të tjerë të Ministrisë së Mbrojtjes, si dhe persona që kanë pasur cilësi në ushtarakut, kuadër komandues, kanë nxjerrë disa akte nënligjore në kundërshtim me ligjën për çmilitarizimin dhe çmontimin e municioneve në ambientet e ish brigadës së tankeve në Gërdec. Pasi SPAK dorëzoi kërkesën për gjykim për çështjen e Gërdecit, ka ardhur edhe reagimi i ish-ministrit të Mbrojtjes Fatmir Mediu. Ai akuzohet për veprën penale shpërdorim detyre e kryer në bashkëpunim, si dhe shpërdorim detyre në bashkëpunim me subjekt ushtarak kundër komandues. Sipas tij, rihapja e kësaj çështje dhe hetimet në SPAK janë në kundërshtim me ligjin, pasi prokuroria ka pranuar se ngjarja nuk ka ndodhur nga urdhrat e ministrit të Mbrojtjes. Ndërsa i cilson hetimet tendencioze, i shkruan se nuk ka asnjë provë që tregon implikimin e tij në këtë çështje. Mëtej Mediu ritheksonë sërish se rishqyrtimi i çështjes bëhet mbi të njëjtën akuzë, tashmë edhe të parashkruar, të ringjallur dhe të sisur politikisht me qëllim parësor hedhjen në tregun mediatik dhe propagandimin institucional të SPAK, duke cilësuar prokurorinë e posaçme si të ndikuar politikisht. Për këto dhe të tjera do të flasim në këto momente, kam kënaqësinë të kem në studio në Tirana Live, analistin Frok Çupi, faleminderit Zoti Çupi. Faleminderit juve. Si e komenton, le të themi, këto zhvillimet e reja, procedimi i ri penal për sa i përket çështjes së SPAK-ut, ku le të themi ndër të tjera nuk kuptohet fakti se tani më edhe djali i kryeministrit Berisha mund të jetë pjesë e këtij hetimi. Është një kthes, ky moment shënon kthesën, besoj se të parën ose më të rëndësishme në politikën e drejtësisë, do të thënë në gjithë sistemin e drejtësisë. Përfundojnë më në fund kalvaret e shqiptarëve me idenë se disa janë të pandëshkueshëm dhe disa janë të ndëshkueshëm. Përfundon, si thua, një histori e fshehtë dhe tani dalin të gjitha në shesh. Ne mund të shikojmë me këtë rast, kam kënaqësin të njoftoj se vërtet mund të kënaqësin e trisht, se mund të shikojmë pas kësaj një histori të tërë krimesh, 30 vjeçare,
Dhe me thënë, të shikojmë një periud, sigurisht pak më në minimum, po një periud post-nazizm në botë dhe në Gjermani. Jemi para faktit që tashmë familia e kryeministrit të korruptuar botërisht do të ndodhet sigurisht në gjyq dhe në padyshim i ndëshkuar. Besoj se sipas akuzës që është formuluar dje nga SPAK-u, do të shikojmë në pranga dhe fajtor të mëdhej si familjen e kryeministrit, ashtu dhe vetë kryeministri. Pastaj këtu ne na duhet, me shikoj që na duhet një kohë shumë e gjatë, aq e gjatë sa që ishte sundimi i korrupsionit dhe i krimit, do na duhet dy fish ajo kohë për të shkuar në fund gjithë pastrimit të mbetjeve të krimit dhe të ndotjes së korrupsionit në Shqipëri. Besoj se fajtori më i vogël mund të jetë ministri i cili thëritet në SPAK, se më pyetët se si e gjykon të akuzë. Besoj se në fund të fundit nga piramida do të mbeten Mediu, Shkëlzeni dhe Saliu. Sigurisht që mund të ketë një... Mund ndodhemi para të papriturave, mund ndodhemi para të papriturave të eliminimit në njërit për i tyre, në nënë mes tyre, mund ndodhemi edhe para të papriturave që... Të eliminimit nga pjesa hetimore, apo? Nga pjesa, nga bota e gjallë. Me gjithatë, do të shkojmë në një informacion të fundit në vendin tonë, ku SPAK ka shpalur mos kompetencën lidhur me padit e dorëzuara pak ditë më parë lidhur me çështjen e 21 janarit. Për të tjera detaje kam Ermal Vijën. Përshëndes Ermal. Prokuria posaçme ka shpallur mos kompetencë sa i takon dy kallëzimeve të bëra kryesisht në fillim nga zoti Ursi Manja në cilësinë e ministrit të drejtësisë në lidhje me vrasjet e 21 janarit ku mbetën të vrarë katër protestues, ku në atë kohë Ursi Manja kallëzonte si përgjegjës ish kryeministrin Sali Berisha, ish ministrin e brendshëm Lulzim Basha dhe ish kreun e gardës në atë kohë Andrea Prendin. Sipas Manjës, në kallëzimin depozituar në prokurinë e posaçme, ata ishin përgjegjës për vrasjet e 21 janari, duke i kallëzuar këta për vrasjen e rrethana cilësuese dhe për shpërdorim të tyre. Por në fakt, prokuria posaçme, disa ditë më vonë duhet thënë që edhe një tjetër kallëzim mbriti nga kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Damian Gjiknuri, ku ky i fundit në të njëjtën, po themi me të njëjtën padi, është drejtuar prokurisë së posaçme, duke shtuar dhe disa argumenta të tjera pse kjo prokurori duhet vazhdonte të hetonte këta persona, duke i cilësuar si autor apo si persona të dyshuar për kryerjen e këtyre veprave penale. Por në fund, prokuria posaçme edhe pse fillimisht regjistroi, po themi, kallëzimet e depozituara në ambientin e kësaj prokurorie, më pas verifikimeve të kryera ka dalë në përfundim se nuk do të jetë kjo prokurori që duhet të vazhdojë hetimet, duke deleguar dosjen në prokurinë e kryeqytetit. Është kjo e fundit që tashmë ka marrë, po themi, këtë dosjen e transferuar nga prokuria posaçme, do të kryejë verifikimet në rast se jemi përballë veprave penale për të cilat pretendojnë zyrtarët socialist apo do të kryejë veprime e tjera e timor, apo do të vendos fillim, apo do vendos pushim për këtë dosje. Kujtojmë në fakt që në prokurinë e Tiranës është një tjetër hetim sa i takon vrasjes së Aleks Nikës, ku prokuroria është duke kryer veprime hetimore. Në fakt janë ende në pritje të një përgjigjes së një shkrese në një laborator në Rom, ku është dërguar një predhë, predha e nxjerrë nga trupi i Aleks Nikës, për të përcaktuar se nga cila armë është shitur kjo predhë për të vendosur më pas se kush është autori vrasjes së Aleks Nikës. Gjatë, Ermal, nëse kemi informacione deri në këto momente, do të shqyrtohet nga pikpamja hetimore si një dosje apo e ndarë? Le të themi dy padit nga majoranca dhe nga ana tjetër hetimi që ka Prokuroria e Tiranës tani më për Aleks Nikën. Nga informacionet paraprake janë të dyja kallëzime që janë bashkuar, po themi, në një të vetëm, ku prokuroria ka kryer verifikimin nëse, pra, fillimisht prokuroria e posaçme ka kryer verifikimin nëse ka
i takon apo jo këti institucioni për të vazhduar veprimet tjera timore dhe ka dalë në konkluzionin që këto kallëzime duhet të verifikohen nga Prokuroria e Tiranës. Duhet të jetë kjo prokurori që më pas do të vlerësoj në bas të veprimeve të tjera hetimore në rast se do ta mbajë këtë dosje, pra sikundër e përmenda, pra do të vazhdoj veprimet hetimore apo do të vendos pushim apo do të vendos bashkim edhe me dosjen tjetër për të cilën po vazhdojnë hetime sa i takon vrasjes së Aleksnikës. Është po themi një zgjedhje në jurisdiksion të Prokurorisë së Tiranës tashmë, duhet presim se kush do të jetë vendimi i kësaj prokurorie. Edhe pse më herët duhet thënë në fakt që familjarët e Aleksnikës kanë zhvilluar një takim informal me kreun e prokurorisë së posaçme Altin Dumani, lidhje në atë kohë në fakt edhe me një audioprozhim të bërë publik ku shfaqen në fakt drejtuesi i gardës Andrea Brendi teksa urdhëronte po themi vartësit e tij në atë kohë që të qëllonin kohën kur ai do të jepte urdhër. Por gjitha këto në fakt ende nuk është administruar ky material në të cilin pretendohet se janë dhënë urdhra nga drejtues të gardës për të qelluar mbi protestuesit, qoftë nga prokuria e posaçme, qoftë edhe nga prokuria e Tiranës. Falenderoj shumë Ermal. Teksa jemi duke diskutuar me zonin Çubi pikërisht për çështjen e Gërdecën dhe do t'i rikthehemi, do doja një koment edhe lidhur me zhvillimin e fundit për 21 janarin, pasi duket sikur për të dyja çështjet kaq të rëndësishme dhe të pasbardhura ndër vite, njëra 15 vite dhe tjetra 12 vite, ka një pikë lidhje. Ka një, sigurisht ka një pikë lidhje, po ndërkohë jemi të, si më thënë, mendje hapur për të respektuar dhe procedurat e institucioneve drejtësisë. Sigurisht që SPAK nuk e shpallë çështjen nul, por e shpallë çështjen të pa kompetencë për këtë gjë. Me siguri në rrugën e SPAK ka takuar, si më thënë, fakte ose prova, që ende nuk kemi zyrtar të lartë të shtetit që janë implikuar në këtë çështje, domethënë ka ende fakte të provuara, gjë që nuk e dëmton as pak çështjen, në gjykatën ku ka një kompetencë tjetër, në prokurorinë ku ka një kompetencë tjetër. Jam i sigurt se pas çështjes së Gërdecit krijohet e gjithë zbërthehet e gjithë zinxhiri i krimit në Shqipëri. 21 janari është tragjik, është i rëndë për kombin, është i rëndë për politikën, është i rëndë për Shqipërinë, por e gjitha e ka zanafillën tek e gjithçka e ka zanafillën tek Gërdeci. Gërdeci është një shfarosje, është një akt vrasje për shfarosje, domethënë është jo vetëm kaq, por tek Gërdeci nuk është problemi vetëm te dëmi, është problemi tek ndërthurja e gjithë qeverisë, e gjithë shtetit për të ndërtuar kupolën e krimit. Domethënë, thriteshin ose hidheshin në grop ata ministra që shërbenin kryeministrin për të bërë vrasjet ose për të bërë korrupsionin. Dhe ndërkohë, gjithë piramida shtetërore ishte ndërtuar si një piramidë e mafjes. Ne tani ndodhemi me siguri në një siç u thash, ndodhemi në stad shumë të rëndësishëm për të zbuluar çfarë ka ndodhur me historinë tonë dhe për të përfunduar, për më në fund, përfundimisht makabritetin dhe mizorinë e shtetit ndaj individit. Dhe duket sikur ky hetim i ri penal i nisur nga SPAK, që përmend faktin e pastrimit të parave dhe korrupsionin e zyrtarëve të lartë lidhur me çështjen Gërdeci, mund të bëj një zbardhje të plot të gjithë të situatës dhe vënjën përpara përgjegjësisë të, le të themi, personave në zinxhir që mund të kenë qenë komponent të rëndësishëm të kësaj gjaje. Më falni. Formulimi që bëri dje SPAK duke ndarë çështjen në dy pjesë, është era e parë që ndodh. Dhe rrëzon pretendimet e ministrit se kjo gjë është gjykuar, është hetuar. Realisht kjo nuk është hetuar kështu, dhe ministri bën edhe një lapsus kur thotë se krimi ky është. Në fakt është në gjithë jetën, në gjithë botën, krimi qëndron aty dhe është në disfavor të kriminalit. Do të thënë, krimi që është kryer është varrosur 100 vjet, 50 vjet, 30 vjet, dhe përsëri ajo është dëshmi e kriminalit dhe ajo gjithkohë zgjendet. Kthimi i prokurorisë së SPAK në ndarjen dy pjesë të asaj që farë ndodhi në Gërdecë, do me thënë pjesa pare që përmendet ju, korupcioni i funksionarëve të lartë të shtetit dhe dyta pastrim parash,
Është për herë parë që formulohet. Dhe është herë parë që formulohet, por që inkludon tërësisht familjen e kryeministrit, qeverinë e kryeministrit, ne do ta shikojmë gjithë qeverinë e Berishës, sa sa kohë do shohim në burg. Keni po të vijoj kjo, sigurisht që do vijoj hetimi sepse jeta vazhdon edhe pse kanë kryer krime të mëdha. Ndërkohë aty ka një problem shumë të madh se pastrimi i parave, edhe pastrimi i parave. Edhe korrupsioni i madh i zyrtarëve të lartë kanë kryer nga njëta dorë, domethënë nga familja e Berishës. Domethënë korrupsioni mos harrojmë një gjë, sjellim parasysh fakte që domethënë bosi i vërtet i Gërdecit Shkëlzen Berisha e la njerëzit në një gjendje tmerrsisht të rëndë, edhe pse Diveroli kishte marrë në Pentagon $300 milion për të bërë demontimin, për të bërë transportin e armëve në Gërdec tek njerëzit, nuk është investuar as $300 nuk janë investuar. Ata kanë punuar si sklever dhe kanë qenë gjatë gjithë kohës të rrezikuar. Në raport me pretendimin e ministrit se kjo është një procedurë, unë më kam mbyllur çështjen procedura, ministri me siguri tenton patjetër të shpëtoj veten e tij, por duhet i kujtojmë sepse e kanë ngopur shikuesin, e kanë ngopur lexuesin, e kanë ngopur publikun me fjalën procedurë në drejtësi. Procedura është e rëndësishme, sigurisht është e rëndësishme, nuk është gjithçka. Dhe procedura nuk është qëllim në vete. Procedura është një prej parimeve të drejtësisë. Pastaj parimi më themelor është parimi i dëshkimit dhe pastaj parimi më i tretë, më i shumë i rëndësishëm, rikuperimi së drejtës së cënuar prej aq kohësh. Procedura, ju thash, nuk është qëllimi vetvete, por ka për tendencë, e gjithë procedura ka për tendencë të sjellë drejtësinë, të sjellë konsekuencën dhe të sjellë vendime gjyqësore të pranueshme, jo thjesht nga paragrafi, por të pranueshme nga morali, nga publiku, nga kombi, nga politika e tjerë e tjerë. Ne ndodhemi para një fakti shumë të rëndë, por qëndrimi, më lejoni të vetëm për pak gjë, qëndrimi i ministrit i cili me sa duket ka hedhur si thuash dorashkën, si thonë në mundje, ka hedhur dorashkën për të kallëzuar familjen Berisha. Dhe me sa duket është në rrugën. Ktu e keni parë qëndrimin e tij? Shiko, edhe nëpërmjet le të themi reagimit që pati ditën e djeshme. Në reagimin ai shprehet krejtësisht i gatshëm për të kallëzuar familjen Berisha. Ai thotë, nëse e keni dhe përpara, po besoj se e mbajmë në 80% të saj, thotë që firmat e mia, aktet e mia zyrtare nuk janë shkaku që kanë shkaktuar tragjedinë. Nuk janë shkaku i tragjedisë, por thotë asaj deklaratës që janë vijim, thotë, dhe zbatimi i vendimeve të Këshillit të Ministrave. Domethënë, ai thotë me drejt për drejt që unë kam zbatuar urdhrat e qeverisë që realisht në këtë rast kryesohej nga Shkëlzeni, jo nga Saliu. Shkëlzen Berisha ishte kryeminist i mbreti dhe krye mafioz i Shqipërisë në raport me këtë gjë. Kështu që edhe lëvizjet e tija lëvizjet e ministrit nëpër Evropë dhe nëpër Amerikë, përveç që i shikoj si një fotografi që i mësuar të shikojmë ne aq më shumë selfishët, njerëzit muravec që dalin nëpër botë dhe thotë kanë bërë fotografi me këtë dhe me atë, po unë nuk e shikoj krejtësisht kështu. Unë e shikoj edhe si një marrëveshje, si një kontratë që po bën Fatmir Mediu me institucionet hetimore dhe institucionet zbatimit ligjit në Shtetet e Bashkuara dhe në Europë. Me siguri ai poshet mallin që ka. Por se sa do të vlejë kjo gjë dhe çfarë do të sjellë në të ardhmen në vendin tonë, do ta diskutojmë pas publicitetit. Publicitet, rikthehemi sërish me zonjën Çupi. Jemi rikthyer sërish, jam me zotin Çupi. Në fakt, një pikpyetje shumë e madhe zotit Çupi, duke pasur parasysh edhe intervistat, por edhe deklaratat që kanë dhënë palët respektive, kam këtu parasysh zotin Mediu.